Një prej shenjave të kiametit, pra fundit të botës, është edhe dalja e dexhalit, ose si që njëhet me emrin Antikrishti. Kohë e daljes të dexhalit nuk është e ditur, atë kohë e di vetëm kriju e si gjithësis. Por dexhali do tjetë një ndër sprovat më të mëdha për njerëzimin. Me lejen e Zotit, sot do të përmendim një ngjarje e cila ja vlen të dëgjohet. Tamim Aldari, i cili ishte arab kristian, kishte përqafuar islamin. U ngritë dhe tha, ne ishim në një anije dhe një stuhi e madhe na goditi neve. Ne humbëm, derisa anija jon arriti në një ishull. Ne hymë në atë ishull. Dikush pa afrohej tek ne. Kishte aq shumë qime në trup, sa që nuk mund të dallonim pjesën e përparme të saj nga pjesa e pasme. Ne i thamë, çfarë jeni ju? Nuk kemi parë kur një krijesi ti. Ajo foli dhe tha, unë jam Gjesasa. Njerëzit i thamë, çfarë është kjo Gjesasa? Pastaj ajo tha, o ju njerëz, ejani. Ejani te ky njeri që po ju pret juve. Ejani në një tempull. Aty është një njeri që po pret lajme nga ju me shqetësim. Vazhdon dhe tregon duke thënë, ne ikëm nga ajo krijesë më njëherë, duke menduar se ishte ndonjë nga xhinet. U futëm në atë shtëpisë që ishte dedikuar për adhurim. Krejt papritur, pam përpara nesh një njeri që ishte njeriu më i madh që kishim parë deri tani. Duart i kishte të lidhura për qafe me zinxhir. Kokën dhe duart i kishte gjithashtu të lidhura bashkë me këmbët e tij. Ai me zi shikonte. Pra ishte lidhur shumë mirë, nuk mund të lëviste. Ne i thamë, çfarë je ti? Ai tha, ju mund të më dëmtoni, sepse unë jam i lidhur. Prandaj është e drejta ime të pyesi pari, kush jeni ju? Njerëzit thanë, në rregull. Pyetjet e dexhallit ndaj njerëzve në atë ishull. Ne jemi njerëz nga arabët. Ne kemi udhëtuar me anije dhe një suhi na goditi neve derisa e humbëm rrugën dhe zbarkuam në këtë ishull. Erdhëm në këtë ishull dhe e takuam atë krijesën që kishte shumë qime në trup dhe ajo na solli tek ti. Nuk ndiheshim të sigurt ta afërti. Sidoqoftë, njeriu na tha, më tregoni për palmat e Bejsanit. Bejsani është qytet në Jordani. Ai donte të dinte nëse kishte shumë palma aty. Ne i thamë, çfarë saktësisht dëshiron të dish për Bejsanin? Ai tha, a ka ende palma aty? Dhe a japin ende frute apo jo? Njerëzit i thanë, po, është përplot me palma dhe me frute, më shumë se shumica e vendeve të tjera. Ai tha, së shpejti, palmat dhe frutet aty do të paksohen. Nuk do t'japin më frute. Sot, me të vërtet në Jordani, frutat janë të pakta tani. Më herët, ka pasur me bollëk. Ai vazhdoi me pyetjet duke thënë, më shpjegoni për Taberin. Taberia është afër Shamit, është deti Tiberis. Ata i thanë, çfarë dëshiron të dish për të? Ai tha, a ka ujë në të? Po, është plot e përplot me ujë, thanë ata. Dexhalli tha, së shpejti, nuk do të ketë ujë, nuk do të ekzistojë. Me të vërtet, si asnjëherë më parë, uji sot ka shteruar atje. Pastaj i pyeti, më tregoni për burimin e ujit e quajtur Zagar. Burimi i ujit, i cili gjendet parafërsisht 3 ditë larg, nëse dëshiron të udhëtosh prej Jeruzalemit. Njerëzit i thanë, çfarë dëshiron të dish për këtë burim? Ai tha, a ka ujë në të? Dhe a mbjellin njerëzit shumë për rreth ti? Ata i thanë, po, ka shumë ujë, dhe njerëzit mbjellin shumë për rreth ti. A i tha, më tregoni rreth një profeti, që është analfabet, që nuk di shkri me ledzim, çfarë ka bërë a i? Ata i thanë, a i është paraqitur në Mekë dhe tani jeton në Medinë. A i pyeti, a ka luftuar populli ti kundër ti? Ata thanë, po. A i ju tha, çfarë ka bërë ai? Ata ju përgjigjen, ai u dëbua nga populli i tij, por ai shkoi tek një popull tjetër, dhe ata e përqafuan islamin dhe ju bindën atij. Ky njeri tha, vërtet ka ndodhur kjo?
ata than, po. A i tha, është më mirë për ata njerës që e pasuan të vazhdojnë të pasojnë ata. Faktikisht, po e mbështet profetin Muhammed, paqja dhe mëshira e Zotit qoftë me të. Tani do t'ju tregoj për mua. Unë jam Dexhali. Tani shumë shpejt në bazë të shenjave që më treguat, do të më jepet leje për të dalë dhe do të ecë në për tokë. A i tha, nuk do të ketë fshat, vënda po qytet në tokë, që nuk do të arri të gjitha për 20 dit, gjithë tokën për 20 dit, të gjitha vëndet, përveç Mekës dhe Medinës. Të dy vënde janë të ndaluara për mua që të futem. Pra, në vëndet tja i shkon, i bën ato vënde për vete. A i tha, gjdoherë, kur unë dua të hyjë në ndonjërën prej tyre, një ëngjël do të qëndroj roje, duke mbajtur një shpat, dhe do më ndaloj të hyjë në Mekë dhe Medinë. Dexhali do të jetë një sprov shumë e madhe për njerëzimin, por koha e daljes së tij është e papërcaktuar. Atë e di vetëm krijuesi i gjithësisë. Dalja e Dexhalit do të shoqërohet me shenja të vazhdueshme që do të vinë njëra pas tjetrës, të cilat do të sjellin edhe ditën e Kiametit. Shumë prej shenjave të mëdha janë shumë larg me kohën ku ne jetojmë. Zoti e di më së miri. Në materialin e vijim, me lejen e Zotit, do të trajtoj mënyrën se si do të dalë Dexhali.